A lidhet për shembull rënja në dy ditët e fundit në minimumin historik, a lidhet për shembull dhe me Pashkët ku kemi një fluks të madh të emigrantëve dhe bashkëqytetarëve tanë që vinë nga Greqia? Doja ta thoja këtë, jo vetëm me faktin e ardhjes së emigrantëve, por edhe me faktin që ne jemi një popull dhe kemi shumë dashamirës, që do thotë që dhuratat, kemi ofruar dhurata në euro, pra emigrantët, përveç remitancave mujore, pra përveç dërgesave mujore që i sjellin familjes, për shkak të festave, ato duhet kënë sjellë, ma mirë mendja, një, le të themi në mënyrë simbolike, një sasi eurosh që nëse kur vinë këtu atëherë ato përkthehen në një ofertë për të lartë dhe më pas në familje kur i konvertojnë në monedhën shqiptare atëherë ato kanë shumë herë më pak dhe duhet të them që këto dërgesa më tepër janë qoftë edhe këto dhuratat, le të themi janë më tepër për moshën e tretë, sepse ato kanë më pak mundësi për të festuar, kështu që